Mrrijmë spital, e nuk vonojnë 10 minuta dhe ne na përmyset tanë bota, domethënë. Zemra u nal. Ato e dishin që ka maru gjithçka, po për shkak shtatzanisë teme, pritën deri kur vjen bashkëshorti edhe ajo shpresa, ai sekondi që ti vazhdon me shpresën që, si më thoshin, nuk thy. Përfunduan me dhonë 1% shpresë për jetën e Irinit. Dhe nuk e dishin se ça po ndodh, nuk e kuptoshin se nga tu ardhë, thjesht zemra ishte zmallu. Si lindi Super Omeri? I tha dikush që u ke keni mbledhë tanë fëmijët bashkë dhe nipi i bashkëshortit i thot jena tanë po mungon Omeri. Dhe mam, shife zemrën e Melit te dora. Edhe i them nuk është loj mam, o mam, nuk e kam bo une, është zemër.